Shikues të ndëruar të Radio Televizionit të UTA, tema ditës së sotme është rikthimi i nxënësve në shkollë. Me neve në lidhje nga Kosova lajmërohet Emine Doda, ajo është përndryshe psikologe dhe do na shpjegoj ndoshta pak më gjërësisht se si ndikon gjithë kjo procesi dhe kjo farfaze e cila kanë kaluar të gjithë nxënësit, njëherë izolim, tani ribashkim nëpër edhe shkollat e veta ku vijojnë në mësimin e tyre. Përshëndetje, Emina. Përshëndetje. Si jeni nga Kosova? U bë kohë që nuk i ardhur kënej nga Mali i Zi? Po, janë bërë tashmë 10 vite që jam në Kosovë. Mirë po, vi çdo muaj vi atje, kështu që muaj me tonë që shpesh ju vizitoj edhe jam në rrjedha me vendlindjen tëmë. Është situata mirë në Kosovë? Po, paka shumë Kosovë jemi rikësu në normalitet. Me një loj normaliteti, në këtë normalitetin e ri që po e quen, shkolla kanë fillu këto, shumica e punëtorve janë të në punë, edhe punëtorët si punojnë në punat qytetit, për edhe tjetë si punojnë në privat, kështu që paka shumë është një loj normaliteti, normalisht rastet po vazhdojnë, rastet të reja po kemi shdo detmi, po është ujë numri pakës. Tema ditës e sotme është rikthimi në shkollat për nxënësit të cilët paka shumë rreth 6 muajsh ishin ose me mësime në distancë, mësimi online, apo edhe për një periudhë ishin komplet të shkëputur nga mësimi. Si ka ndikuar kjo periudhë të këto? Po, kjo periudha izolimit nuk ka qenë fillimisht ardhë shumë është ka qenë shumë e papritur të gjithë, si për tritën e si për fëmijët. Ashtu që kemi qenë një ditë të shku në punë, të shku në shkolla, krejt normal, në të nesërmen krejt jemi në bilë brenda, jemi izoli. Në fillim, periudën e fillimit, ka qenë, sepse nuk e kemi ditë kod gjatjen, gjithë e kemi përjetu pozitivisht mundë me thonë. Sepse edhe kemi në dosha persona që kanë punu ose familje të cilë si të vetë ndronje janë lemë në shpe, ta është të kemë pas po pak ma shumë me najtë bashku, me bo aktivitetet bashku. Që që e periuda dhe fillimi ta që një rritbulimi vetës, moj me thanë, do shta, për shumë i të mpenjede. Mirë po ta është të që rëku shqie kjo situatu zjatë shumë. Edhe përshmit përcetuar në dryshën bashkështë dhe të situatu së cilin së cilin fëmi e ka, se duhet me di që jo së cilin e ka startin e një, jo së cilin fëmi e ka e ka një familje të sigurt ose një familje pa probleme, jo se cili fëmi, ma dhe jo se cili fëmi në shkollë është ndihet rehat, kështu që edhe starti është, kur starti është ndryshe, normalisht edhe përjetime ka me qenë ma ndryshe, mirë po në përgjithësi mu të në tonë që është edhe të fite në përjetu si një periud pa sigurt, edhe përshka këse janë prish shumë rutinat e tine, dhe të të fëmi a ka nevoj, fëmi e rutinat, ja japën së njëtë ndjenje në sigurit, edhe kjo rutina është aja që nga është atakua është të gjithve, kështu që në përgjithësin do qëta nuk efektet kanë qenë ma shumë negativë si sa mundim e zonë pozitive. Do të thotë që kjo rutina është kur prishet edhe ndikon të këtë fëmija për të mos mundisë i putë, ma ndaj edhe faktu që nejtën shumë gjatë të largë shkollave, largë bashkëmushatarve, që mundet me ndikun e një djenë të rritur të vetëmis, edhe ndikimet të tjera të njëshme. Po, rikëthimi në shkollë, pas po thuaj se 6 muajsh, si e përjetojnë ato? Kam të shqitën që smitë me në të skënë pritë nuk të në shkolla, mirë po kjo nuk të tëj që ka më shëqiru me ju pas vështisi, sepse periuda e gjatë, lartë klasave, e ka hu pak sa atë sensin e, si do të në fjellë në klasë, sensin e me nejtë, pak ma gjatë të ullon. Pa vashtë të shqitën smitë të ndikë, të simin online të apë, besoj që ka që një loj fleksibiliteti atë, kurse në klasa janë është të qka ma strukturime. Mande edhe fakti që klasa tashme janë gati se në regula krejtë reja, duke të regula që janë anti-Covid,
edhe kjo pa me ndiku që me pas me një dashnë për ju pak ma gjatë për mu riadaptu në ambjente shkollore. Po si e kuptojmë pasi që edhim ka shumë rregulla të reja se si të sillemi, si të veprojmë, janë ato dezinfektuesit, janë maska, distanca, gjitha kjo. E kam një ide që grup moshat më të mëdhaja, ato ndoshta nga 10 vjeçë e sipër e kuptojnë se çfarë do të thotë që të ruajnë veten edhe të ruajnë të tjerët. Po grup moshat e vogla si e kuptojnë këtë edhe në çfarë mënyrë mund të ju shpjegohet atyre që duhet të mbahet një rregull i cili nuk ishte gjërë më tani në shkolla? Po, fëmijët janë, fëmijët i fillojnë shumë shpejt informatat. Edhe në qoftë se aty nuk i servohen informatat në forma të duhura, ose gjendet ajo forma se cila më përshtatet me natyrën e fëmijës specifikisht, atëherë edhe fëmija besoj që ka me kuptu në dia të trasha, pak a shumë se si duhet të sillet në ndaj këtyre rregullave të tjera. Por është e kuptueshme që fëmija dhe të thotë është të prirur, mos me baj distancë, për shambull, është të prirur me najtë afer me bashkëmshatarë. Ma ndajna fakti që dezinfektuesi, fakti që duhet në pasru shumë shpesh duhet, edhe kjo mundet të... edhe këto fëmija normalisht i harrojnë dhe nuk janë të fokusum, nuk është fokusi ti në kryesor, nuk janë fokusi kryesor këto gjëra. Mirë po, besoj që në qofë të trend, ose dhe në të banse, të në klasa mundon të në flojet, në është në problem, mundon të në flojet një figu, në i apë shemboj të kujdi personajë dhe vizatimor, ose në i apë shemboj të në formë të lojet, në mundu me një figu, mirë që përta në qenë ma e të sushë. Po në regu, si... Batimi normalisht, në të banse të duhet të jenë gjatë për kohës ashtu në gati shmëri për me intervenim. Tani është një situatë më ndryshe si për nxënësit, ashtu edhe për prindërit, edhe për mësimdhënësit. Si duhet ato që ta gjejnë ndoshta një gjuhë të përbashkët që ta sfidojnë gjithë këtë situatë cila na ka kapluar gjithve? Po, për prindrin e kam përshtypjen që ka qenë një periudhë shumë sfiduese edhe kjo periudha e izolimit, sidomos në mësimin online ka pas prindri raportojnë nivel shumë të lartë edhe stresit, po edhe paqëndrueshmërisë edhe për shpresë që kanë qenë 100% të përfshirë në procesin mësimor të fëmijëve të tyre. Besoj që përfshin dhe tash pasi që përfshin për i këtë e në klasa është në falenësim, e pa vazhdesh që duhet jenë gjatë tërë kohën të janë të vëmençën dhe i krejtë masave që të të respektuar. Dhe sa për mësim dhënësit, besoj që i kam e që një sit ose një lukë në kurikullës dhe zbatimit të planit mësimor edhe në anën tjetër Covidit, për arsye se fakti që ka shumë masa që të duhet respektuar, fakti që një të janë danë në grupe, fakti që krejtë të ndikojnë që fokusin mos jetë në zbatimin e planit mësimor dhe kurikullet mësimore, por fokusin tyra është fokusume edhe nga ana e zbatimit masave. Por më ndoj që mësimbënësit duhet shumë të fokusohen në anën e mësionale të mida, për janë shumë të dëmenëshëm, që analizoni, që të mundohen, që shohin, që të të lishkëni, po e përstëptan, ose po e përjeton kësë periudën e rikësimit në klasa, po në masa të treja. Është i rëndësishëm shumë raporti prindër mësimdhënës në këtë rast? Po, raporti në prindër mësimdhënës është i rëndësishëm edhe zakonesht, dhe të gjithmonë. Po, sa që rështë tash është i rëndësishëm, për shka këtë duhet këtë një komunikim matë shpesh dhe matë gjërë për në lidhje me si është duke vijuar krejtë të pjesë. Një mundësi, një gjë pozitive cila ndoshta ka mund të dojnë nga kjo krejtë periudha izolimit, është ndoshta përshkirja me madhe prindrit në procesin mësimit. Se për prindrit të mund në pasë si po zhvillohet, si zhvillohet ora mësimit, ma dhejtë në mund kanë qenë shumë të përfshim edhe në jo vetëm detyrat e shtëpisë, po dhe në detyrat cilat janë dojnë gjatë klasës, edhe ndoshta mund dhe një pasi një mundësi për
Și cred că përfshirje më të madhe të prindërve në krejtë të sistemin edukativ të fundit. Një barre e madhe mund të themi që pikrisht prindërve ju ka rënë tani, sepse ne duhemi të jemi të sinqertë, gjithë nuk mund të jemi shumë të mirë nga lënda e matematikës apo gjuhëve të huaja, e si në çfarë mënyrë mund të ndihmojmë fëmijës tanë në kushte shtëpiake që ta përvetësojë sa më mirë atë lëndë, për shembull. Po, shumë e vërtetë, është një barë jo shumë e vogël, se se prindi nuk mund të zëvendësoj rolin e pingancës. Si mund të menaxhohet frika nga ajo që mos jem unë ai i cili do të infektohem? Në këtë rast, janë nxënësit ato ndoshta që kanë më tepër frikë, apo janë edhe më simdhënësit ato të cilët kanë kontakte të shumta? Po, edhe kjo varet nga ku është fillesa e nxënësit ose më simbënësit. Për shembull, disa më simbënësit raportojnë që janë më të stresuar të rikthehen në shkolla, në klasa, për arsye se kanë persona të moshuar të cilët duhet të kujdesen dhe të nga cilët mund të mbajnë distanca. Njëjtë mundet me lejtë edhe për nxënësit. Ka disa kanë nxënës ndoshta që jetojnë në centre të cilët kanë smundje shoqëruese ose me gjyshe të gjyshe të janë më të moshuar. Dhe normalisht që tu ka me pas një lloj të frikës të shtuar ndaj infektimit. Mi po mendoj që informimi i saktë është mundet me ndihmu, do të thot me di saktë të cilat janë vitrinat të cilat duhet të bëj të cili mirë që të parandaloj në maksimum që të infektuar nga virus. Ato tash më përdihen rregullat dhe të gjitha mi, po nuk është gjithmonë është mirë që të diskutohen dhe të përmendim për shkrim. Tani, mësimi deri në këtë periudhën para pandemisë, dim se cili ka qenë mësimi, ai normal që ki shku në shkollë, në për klasa, ki pas bankën tënde, karrikën tënde dhe zhvilluar mësimi me mësimdhënës për para. Tani, është transferuar për një periudhë kohore në atë online apo përmes televizorit. Tani, kë kombinimi, sepse vazhdon tjetë edhe njëra dhe tjetra, si ndikon të këtë fëmijët në përgjithësi edhe a mendon që do ishte mirë pikrisht të kemi këtë loj mësimit edhe mësimi në distancë, pse jo edhe në të ardhmen. Do të thotë nuk mund të themi që nuk ka pas efektivitet në sinjë online, kjo ende është duke mendoj që duhet ende të bëhen hudumësime dhe të vlerësohet të vjetë në konkludime në lidhje, ma saktësisht në lidhje në këtë. Mirë po tash po shihet që është nevojë dhe mendoj që gjithmonë është më mirë të ndiqet të mësimi online ose distimi në çfarëdo forme që tjetë të përshtatshme për sindin, sindbënsin dhe nxënësin, se sa të mos ketë në fund fare. E qartë. Keni tani një mesazh ndoshta për gjithë ato nxënësit, të mësimdhënësit edhe prindërit të cilët janë duke na ndjekur nga ana një psikologje e cila ballafaqohet me fëmijë të shumtë në faza të ndryshme të tyre. Po, për këtë periudhë të rikthimit të klasa mund të them që vetëm kemi sa më shumë durim, edhe mundohen me komunikuar sa më shumë në si me strukturat e shkollës, po ashtu edhe në mësimdhënësit. Edhe të mos e ngarkojnë veten më shumë sa që duhet në arritje në ndoshta në mësime ose në arritje në kujdesit më të mirë në përfitimeri, do të thotë le të kenë durim dhe le të afrojnë një fatiren që ndoshta pak më ka dalë në jetë gjatë kësaj periudhe. Falenderoj shumë që ndave kohën tuaj me shikuesit e televizionit të UTA, shumë suksese. Faleminderit shumë për çështën e juve. Ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, me neve në lidhje nga Kosova ishte psikologja Emine Doda. Folëm për rikthimin e nxënësve në banka shkollore, se si e përjetojnë ato pikrisht të këtë periudhë të re të jetesës. Ju falenderoj për vëmendjen e kushtuar. Ne do të rikthehemi në studio pas pak.